Unë paraqita diçka që besoj ka rëndësi decisive për procesin, por do kërkoj mirë kuptimin tuaj, unë do flas mbas 2-3 ditësh konkretisht për çfarë është, kështu që vjen keq që keni ardhur këtu, unë kaq kam për të thënë. Dorëzuat një dokument të caktuar? Një provë që e quaj decisive për procesin. Provë nga Italia, besoj. Kjo është arsyeja nuk mund të them më shumë. Prisni 2-3 ditë do e dëgjoni. Zahira, a keni frikë se do të merrni një pandemë? Unë nuk kam frikë. Nuk kam frikë. A bëhet fjalë për një vendim pushimi, zotë Tahiraj? Nga Italia. Nga Italia. Nga gjyqtarët katanë. Ju kërkoj mirë kuptimin tuaj, unë kam mbi një vit ndoshta që dëgjoj pafundësisht dhe kam heshtur. Prisni juve 2 ditë. Zoti Tahiri, një pyetje jashtë çështjes tuaj, duke qenë se jeni tashmë një pronar medias, a mund të na thoni si koleg se cili është vizioni juaj në drejtimin e zgjidhjes? Është tjetër.